ishte tani dhe 2 ministri pas gjithë dhe në cilë e qenë nëmruar. Ju garantoj që edhe më shumë do tjetë mbështetja. Edhe më e madhe se 7 korriku do tjetë mbështetja. Dhe nuk do tjetë vetëm Tiran, po do tjetë në gjithë Shqiprinë do të shikoni një aksion të mirëfill, kombëtar, qytetar, bashkë me partitë opozitare. Do niste në shtator, pra shtatori iku, kjo po na... Ne këtu flasim për shpëtimin e demokracisë dhe interesin kombëtar. Demokracia nuk është çështje datash, nuk është data 11 apo data 12. Është çështje që kjo punë të filloj dhe të shkoj me sukses dhe nuk është në interes partisë demokratike dhe kush e mendon këtë është naiv, është në interes të tyre. Ju kujtoj librin e Hemingway për kë bien kambanat, mos pyet për kë bien kambanat, për gjithë ju bien kambanat, për mua bien, për ty bien, për gjithë njerëzit bien. Ne bëjmë detyrën tonë duke kundërshtuar çdo ditë në punën që bëjmë. Tani është pjesa juaj për pjesën e organizimit politik. Jo, nuk është pjesa ime, është pjesa jonë. Ja, ky është gabimi. Nuk është pjesa ime. Jo, jo, nuk është pjesa jonë. Pjesa jonë, se nuk është e keni, e keni përsëritur disa herë këtu mediave, por mediat e kanë bërë shumë herë më shumë punën sot se çka ka bërë Partia Demokratike apo kjo mos atë se të thonë tani atë se përcakton do ti, atë se përcakton do ti se çka kanë bërë mediat, se atje për tu arrestuar arrestohen protestues, demokrat, futen në burg, janë arrestuar mbi 3000 protestues atje, kështu që në protestat kombëtare dhe shumë protesta tjera lokale. Tani, unë thashë atë fash, sot ne nuk duhet rrim të diskutojmë, po jo po çfarë do bëni ju? Çështja është çfarë do bëjmë ne? Për këtë jemi se ne vazhdojmë me detyrën edhe. Hajde t'i kthejmë përgjigje kësaj. Që jemi për këtë dhe prandaj ne kemi ngritur, prandaj ne kemi ngritur. Më fal, prandaj ne kemi ngritur frontin opozitar në të cilin janë të ftuar të gjithë për të dhënë jo vetëm idet, po edhe kontributin e tyre.